Surja Ez-Zumer, Mekase, 75 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Ky libër është shpallur nga Allahu i plotfuqishëm dhe i gjithdijshëm. Një mend, ne ta kemi zbritur ty librin me të vërtetën, andaj adhuro vetëm Allahun me përkushtim të qiltër për të. Vetëm Allahut i takon adhurimi i vërtet. Sa për ata që marrin mbrojtës të tjerë, përveç ti, duke thënë, ne u lutemi atyre vetëm që të na afrojnë tek Allahu. Allahu me siguri që do t'i gjykoj për mos pajtimet që kanë patur. Vërtet Allahu nuk e udhëzon atë që është gënjeshtar e mohues. Sikur të donte Allahu të merrte një birë, ai do të zgjidhte këtë pëlqente prej krijesave të veta. Qoft i lartësuar ai nga kjo gjë. Ai është Allahu, i vetmi dhe ngadhnjimtari. Ai i ka krijuar qiejt dhe tokën për të shpallur të vërtetën. Ai e bën natën të kalojë në ditë dhe ditën në natë. Ai e ka nënshtruar diellin dhe hënën. Të gjitha lëvizin për një kohë të caktuar. Vërtet, ai është i plotfuqishëm dhe falës i madh. Ai ju krijoi prej një njeriu të vetëm, pastaj prej tij krijoi shoqen e tij. Ai ka krijuar për ju 8 çifte bagtish. Ai ju krijon në barqet e nënave tuaja, fazë pas faze, në një errësirë të trefisht. Ky është Allahu, Zoti juaj. Ati i përket i tërë pushteti. Nuk ka Zot tjetër të vërtet përveç ti. Atëherë, si është e mundur që largoheni prej ti? Nëse ju e mohoni atë, dijeni se Allahu është vërtet i pavarur prej jush. Megjithatë, ai nuk është i kënaqur me mosmirnjohjen e robërve të ti, por kënaqet me ju nëse e falenderoni. Asnjë gjunahqar nuk do t'i mbartë gjunahet e tjetrit. Pastaj do të ktheheni te Zoti juaj, e ai do t'ju njoftoj për atë që keni bërë, sepse ai e di vërtet se ç'keni në zemrat tuaja. Kur njeriu e godet një e keqe, ai i lutet Zotit të vet, duke ju drejtuar me pendesë. E kur ati i vjen një e mirë prej Zotit, a i haron se për çfarë ishte duke u lutur më parë, dhe sajon zotat të tjerë të barabart me Allahun për t'i larguar të tjerët nga rruga e ti. Thuaj, o Muhammed, kënaqu pak me mosbesimin tënd. Ti me siguri do t'i jesh nga banorët e zjarit. A mund të krahësohet ai që falet natën, duke bërë sejdë dhe duke qëndruar në këmbë, e që ruhet prej jetës tjetër dhe shpreson në mëshirën e Zotit të tij me jo besimtarin? Thuaj, a janë të barabart ata që din dhe ata që nuk din? Vetëm mendarët i pranojnë këshillat. Thuaj, o robër besimtar të Allahut, friksojuni Zotit tuaj. Ata që bëjnë mirë në këtë jetë do të kenë të mira. Toka e Allahut është e gjerë. Vetëm ata që janë të durueshëm do të shpërblehen pa mas. Thuaj, unë jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun me përkushtim të sinqert. Unë jam urdhëruar të jemi pari nga ata që i nënshtrohen ati. Thuaj, unë i trembem vërtet dënimit të ditës së madhe, nëse nuk i bindem Zotit tim. Thuaj, vetëm Allahun e adhuroj me besimin tim të plot e të sinqert. Kurse ju, adhuroni këtë doni në vend të ti. Thuaj, të humburit e vërtet janë ata që do të humbin veten dhe familjen e tyre në ditën e kiametit. Ja, kjo është humbja e qartë.
ata do të mbulohen me shtresa zjarri nga sipër dhe nga poshtë. Me këtë, Allahu i tremb robërit e vetë. O robërit e mi, më kini frikë mua. Le të gëzohen ata që shmangen nga adhurimi i idhujve e kthehen nga Allahu. Pra, jepu lajme të gëzueshme robërve të mi, të cilët, pasi i dëgjojnë fjalet që u thuhen, ndjekin atë që është më e mira prej tyre. Këta janë ata që Allahu i ka udhëzuar në rrugë të drejtë. Këta janë mendarët. Vallë, a mund ta udhëzoshti, o Muhammed, atë që meriton të dënohet, dhe a mund ta shpëtosh atë që gjendet në zjarr? Ndërkaq, ata që i frikësohen Zotit, do të kenë dhoma të ngritura mbi njëra tjetrën, pranë të cilave rrjedhin lumenjë. Ky është premtimi i Allahut. Allahu nuk e shkel premtimin e vet. A nuk e sheh se si Allahu e zbret ujin nga qielli dhe e bën atë të buroj nga toka? Nëpërmjet tij, ai nxjerr bimë të lloj-llojshme, ngjyra të ndryshme, të cilat më pas thahen e zverdhen dhe pastaj ai i thërmon. Në të vërtetë, në të gjitha këto ka këshilla për ata që janë të mençur. A është një lloj si ai që Allahu ja ka hapur krahërorin për të pranuar Islamin, duke qenë kështu në dritën e Zotit të vet, ashtu edhe ai që e ka zemrën të mbyllur ndaj besimit? Prandaj, mirë ata që e kanë zemrën të pandjeshme kur përmendet Allahu. Njerëz të tillë janë në humbje të qartë. Allahu ka shpallur fjalën më të bukur, Kur'anin, në formën e një libri, pjesët e të cilit i ngjasojnë njëra tjetrës dhe përsëriten. Prej tij u rrënqethet lëkura atyre që i frikësohen Zotit të tyre, e mëndej që të sohen lëkura dhe zemrat e tyre kur përmendet Allahu. Ky libër është udhëzim i Allahut. Nëpërmjet tij Allahu udhëzon këtë dojë, ndërsa atë që Allahu e shpije në humbje, s'mund ta udhëzoj kush. A është njësoj si ai që do ta vuaj me fytyrën e vet dënimin e rënd në ditën e kiametit, ashtu edhe ai që është i shpëtuar? Keqbërësve do t'u thuhet: shijoni atë që keni fituar. Edhe ata që ishin para tyre i quajtën gënjeshtar të dërguarit, prandaj atyre u erdhi dënimi prej nga nuk e prisnin. Allahu i poshtëroi ata që në këtë jetë, por dënimi i jetës tjetër do të jetë më i madh, veç sikur ta dinin. Vërtet, ne u kemi sjell njerëzve shembuj në këtë Kur'an për çdo gjë, për t'u avën veshin. Ne e kemi shpallur Kur'anin në gjuhën arabe dhe pa asnjë kundërthënje, me qëllim që ata ta ruajnë veten nga e keqja. Dëgjojeni këtë shembull që ka sjell Allahu. Janë dy njerëz. Njëri ka shumë bashkëpronar që e kundërshtojnë njëri tjetrin, ndërsa tjetri ka vetëm një pronar të cilit i përkushtohet. A janë të njëjtë ata në krahasim? Lavdëruar qoftë Allahu. Por shumica e tyre nuk e din këtë. Sigurisht që ti, o Muhammed, do të vdesësh një ditë, e sigurisht që edhe ata do të vdesin. Pastaj, në ditën e gjykimit, ju do të grindeni para Zotit tuaj. Kush është më i keq se ai që trillon gënjeshtra për Allahun dhe hedh poshtë të vërtetën, Kur'anin, kur ajo i vjen atij? A nuk është xhehenemi streh për mohuesit? Ata që e shpallin të vërtetën dhe që i besojnë asaj, pikërisht ata janë të përkushtuarit që i friksohen Zotit. Ata do të kenë çfarë të duan te Zoti i tyre. Ky është shpërblimi për punëmirët. Allahu
do t'u afal atyre veprat më të këqija që kanë bërë dhe do t'i shpërblej si pas veprave më të mira që kanë bërë. A nuk i mjafton Allahu robit vet? Ata të friksojnë ty, o Muhammed, me zotat të tjerë përveç ti. Atë që Allahu e shpije në humbje, nuk mund ta udhëzoj kush. Ndërsa atë që e udhëzon Allahu, askush nuk mund ta shpjerë në humbje. A nuk është Allahu i plot fuqishëm dhe i zoti për t'u hakmar? Nëse ti, o Muhammed, i pyet ata mekasit pagan se kush i ka krijuar qiejt dhe tokën, me siguri që do të të thonë: Allahu. Thua ju, si mendoni, nëse Allahu dëshiron të më shkaktoj ndonjë dëm, a mund ta largojnë atë idhujt që ju i adhuroni krahasti? Po nëse ai dëshiron të më mëshiroj, a mund ta pengojnë ata mëshirën e tij? Thua ju, mua më mjafton Allahu. Tek ai le të mbështeten ata që kërkojnë mbështetje. Thuaj, o populli im, veproni si pas mënyrës suaj, edhe unë do të veproj si pas simes. Shumë shpejt do të merë një vesh se kush do të marë një dënim poshtrues dhe ndëshkim të përherëshëm. Ne ta kemi zbritur ty librin me të vërtetën për të udhëzuar njerëzit. Kush shkon në rrugë të drejt, a je ka për të mirën e vetë. Ndërsa kush e humb këtë rrugë, ai humb në dëm të vet. Ti, o Muhammed, nuk je përgjegjës për ata. Allahu ua merr shpirtrat atyre që u ka ardhur çasti i vdekjes dhe atyre që nuk kanë vdekur, por që janë në gjumë. Pastaj ai ndal shpirtin e atij që i është caktuar vdekja, ndërsa të tjerëve ua lë deri në një kohë të caktuar. Me të vërtet, këto janë shenja për njerëzit që mendojnë. A zgjedhin ata përveç Allahut, ndërmjetësues të tjerë që gjoja do t'i afrojnë pran Allahut? Thuaj, val, a i merni edhe pse nuk kanë asgjë në dorë dhe nuk kuptojnë? Thuaju, ndërmjetësimi është i gjithi në duart e Allahut. A ti i takon pushteti i qijeve dhe i tokës, e pastaj tek ai do të ktheheni. Kur përmendet vetëm Allahu, zemrat e atyre që nuk besojnë në jetën tjetër neveriten. Ndërsa kur përmenden të tjerët përveç Allahut, ata më njëherë gëzohen. Thuaj, o Zoti im, krijues i qijeve dhe i tokës, njohës i së dukshmes e i të padukshmes, ti do të gjykosh mes robërve të tu për kundër shtit që kanë pasur. Sikur keq bërësi të kishin çdo gjë që gjendet në tokë, dhe po kaq më tepër, të gjitha këto do t'i flijonin për të shpëtuar prej dënimit të ashpër në ditën e kiametit. Atëherë do të përballen me atë që nuk e kanë llogaritur. Do t'u shfaqen atyre të këqijat që kanë bërë dhe do t'i kaploj ajo të cilën e përqeshnin. Kur njeriu t'i bie ndonjë e keqe, ai na lutet neve. Por kur pas kësaj i ofrojmë një të mirë prej nesh, ai thotë: kjo më është dhënë vetëm se kam ditur. Nuk është kështu. Kjo është vetëm një sprovë, por shumica e tyre nuk e din. Kështu thoshin edhe ata që ishin para tyre, prandaj nuk patën dobi nga ajo që patën fituar. Prandaj ata i goditi dënimi i të këqijave që kishin punuar. Por edhe keqbërësve prej këtyre do t'u bjerë dënimi për të këqijat që kanë bërë, e nuk do të mund t'i ikin ati. A nuk e din ata se Allahu i ashton apo ja pakson riskun kujt doj? Vërtet, në këtë ka shenja për njerëzit që besojnë. Thuaj, o robërit e mi, që i keni bërë keq vetes me gjunahe, mos e humbisni shpresën në mëshirën e Allahut. Allahu
me siguri i fal të gjitha gjunahet. Vërtet, ai është falësi i madh dhe mëshirë ploti. Kthehuni tek Zoti juaj dhe nënshtrojuni atij para se t'ju vijë dënimi, sepse atëherë nuk do të mund t'ju ndihmoj kush. Ndiqni më të mirën e asaj që ju është shpallur nga Zoti juaj, para se t'ju vijë dënimi pa pritmas, pa e ndjer atë, që të mos thot njeriu: mjerë për mua që nuk i kam kryer detyrimet ndaj Allahut, madje edhe jam tallur. Ose të thot: sikur Allahu të më kishte udhëzuar, do t'isha bërë njeri i devotshëm. Ose të thot kur ta shoh dënimin: ah, sikur të ishte e mundur për t'u kthyer edhe një herë e të bëhesha njeri i mirë. Allahu do t'u thot: me të vërtet juve ju erdhi shpallja ime, Kurani, por nuk besuat dhe u bët mendje mëdhenj e jo besimtar. Në ditën e kiametit do t'i shihni ata që kanë trilluar gënjeshtra për Allahun me fytyrat nxira. Vallë, a nuk është xhehenemi vend për ata që janë mendjemdhënj? Por Allahu do t'i shpëtoj ata që janë ruajtur me të mirat e bëra, prandaj ata nuk do t'i preke keqja e as nuk do të pikëllohen. Allahu është krijuesi i çdo gjëje dhe ai është mbikëqyrës i çdo gjëje. Të tij janë çelësat e qiejve e të tokës. Sa për ata që i mohojnë shpalljet e Allahut, ata janë të humbur. Thuaj ju atyre: vallë, ju po më urdhëroni që të adhuroj dikë tjetër përveç Allahut, o të paditur? Me të vërtet, të është shpallur ty, o Muhammed, si dhe atyre që kanë qenë para teje. Nëse i shoqëron Allahut diçka tjetër në adhurim, me siguri që punët e tua do të zhvlerësohen dhe do të jesh ndër të humburit. Prandaj, adhuro vetëm Allahun dhe bëhu falënderues. Ata nuk e kanë vlerësuar siç duhet fuqinë e Allahut. Në ditën e kiametit, e tërë toka do të jetë në grushtin e tij, ndërsa qiejt do të mbështillen nën të djathën e tij. Qoftë i lavdëruar ai dhe i lartësuar mbi idhujt që ja shoqërojnë atij në adhurim. Kur do t'i fryhet surit, do të vdesin të gjithë ata që gjenden në qiej dhe në tokë, përveç atyre që do Allahu. Pastaj do të fryhet për të dytën herë në sur, dhe ata për një herë do të ngjallen e do të presin. Dhe toka do të shëndris me dritën e Zotit të vetë dhe do të vendoset libri i veprave. Pastaj do të sillen profetët dhe dëshmitarët, e ata do të gjykohen me drejtësi, e nuk do të bëhet asnjë pa drejtësi. Secilit do t'i jepet shpërblimi për atë që ka bërë, sepse ai e di më së miri se çfarë kanë punuar. Jo besimtarët do të shtyhen grupe-grupe në xhehenem, dhe kur të arrijnë atje, do të hapen dyert e tij, dhe rojtarët do t'u thonë atyre: a nuk ju kanë ardhur të dërguar midis jush, të cilët ju lexonin shpalljen e Zotit tuaj e ju tërhiqnin vërejtjen për takimin e kësaj dite? Mohuesit do të thonë: po, është vërtet. E kështu përmbushet fjala e Allahut për dënimin e mohuesve. Atyre u thuhet: hyni në portat e xhehenemit, ku do të qëndroni gjithmonë. Sa vendi shëmtuar që është ai për mendje mëdhenjt. Ndërsa ata që i janë friksuar Zotit të tyre do të qohen grupe-grupe në xhenet. Kur t'i afrohen atij, dyert e tij do të hapen, e rojtarët e tij do t'u thonë atyre: shpëtimi qoftë mbi ju. Ju keni qenë njerëz të mirë, andaj hyni në të dhe qëndroni përgjithmonë.
ata do të thonë: lavdi Allahut që përmbushi premtimin e vet e na dha në trashëgim xhenetin, ku të vendosemi si të duam. Sa i mrekullueshëm është shpërblimi i atyre që kanë punuar drejt. Do t'i shohësh engjëjt të tubuar rreth fronit, duke lavdëruar me falënderim Zotin e tyre. Njerëzimi do të gjykohet me drejtësi, dhe të gjithë do të thonë: falënderimi qoftë për Allahun, Zotin e botëve.